Ambasadori i Rumanisë në Shqipëri Oktavian Sherban siguron se zgjedhjet e brendshme në Parlamentin Evropian që do të mbahen në qershor nuk do të ndikojnë në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nëse do të ketë vonesa sipas tij, ato do të jenë për shkak të vendit kandidat dhe jo për shkak të procesit të zgjedhjeve. Alegjele pentru Parlamentul European. Zgjedhjet në Parlamentin Evropian janë një proces natural dhe kjo nuk duhet të ngatërrohet me ecurinë evropiane të vendeve kandidate, sepse këto janë mekanizma që funksionojnë në mënyrë paralele. Dhe kjo varet shumë nga niveli i përgatitjes së vendit kandidat, se sa shpejt do t'i kalojnë këto hapa të cilat paraprin procesin e integrimit. Po e sill edhe një herë në vëmendjen tuaj që procesi i integrimit evropian bazohet në meritat e secilit vend kandidat. Dhe nëse do të ketë ndonjë vonesë përsa i përket çeljes së këtyre kapitujve, nuk do të jenë zgjedhjet për Parlamentin Evropian ato që do të vonojnë procesin, por do të jenë vetë mangësitë në përgatitjen e shtetit kandidat. Dhe këtu duhet ta pranoj përpara jush që autoritetet shqiptare janë shumë të përgatitura në shumë drejtime dhe shumë kapituj. Dua të them që nuk është një konkurs, është një proces që do të ketë ecuri normale të tij. Sa i takon reformës në drejtësi, ambasadori Rumunu shpreh se drejtësia duhet bërë për qytetarët dhe qëllimi i reformës është që të rikthej besimin e humbur tek gjykatat dhe prokuroria. Jo justitie funcționale. Ashtu si edhe vetë ju e dini, një drejtësi funksionale është një element fundamental dhe kjo bashkë me elementët e tjerë fundamental ecën paralelisht me respektimin e të drejtave themelore, si atyre politike ashtu edhe atyre shoqërore. Mund t'ju them që reforma në drejtësi duhet të kuptohet, sidomos për mua personalisht, që vin nga një shtet që ka prodhuar një reformë në drejtësi shumë të thellë. Reforma në drejtësi duhet i drejtohet qytetarit. Dhe këtu duhet u them se nuk ka rëndësi numri i prokurorëve ose i gjyqtarëve që ka Republika e Shqipërisë në këto momente, sepse ky është një problem i brendshëm. Ajo që mund të them unë është që reforma në drejtësi duhet i drejtohet qytetarit dhe anasjelltas, qytetarit të ketë më shumë besim te drejtësia. Këto deklarata ambasadori rumun i bëri nga Korça kur zhvilloi një vizitë në Universitetin Fanoli.